Papa, Jawohl, womit reisen wir nach Kosovo? Mit dem Zug natürlich. Aber Zug ist so langsam, Papa. Langsam? Mos po do me të që me bicikl. Në me shaka me shku, Papa. Edhe të kum thonë 100 herë kur të nisëm për Kosovë, mos më fol gjermanisht. Shqip me fol, shqip! Ja, natürlich. Qysh ja natürlich? Shqip! Shqip, po të nëvët shqip, nuk më fol, Uj, Papa. në rregull, Bobi. Në rregull, Bobi. Qa ashtu edhe në Kosovë mos më fol gjermanisht. Ja, natürlich. Qëri ja natürlich. Fal, Papa. Der Zug ist sehr spät, Papa. Was? Sehr spät, Papa, Zug. A më shumë shërdha. Na e na orë para kohës, si zvanohet të treni asë një minut. Se si na shku me taksi, Papa? 300 euro, taksi. Nuk e punu ti, Papa. Du më jarzit pare në Gjermani, pa më rrinë në Kosovë tash unë. Qa me po, une? Qa me bo? Me fol shqip. Shqip fol. Sehr gut. Qysh? Sehr gut, Papa, sehr gut. Shumë mirë, thuj. Shumë mirë, Papa. Shumë mirë. Shumë mirë. Qa është? Mos më fol gjermanisht se në Kosovë po shkojna. Mos më bëhur atje. Ist zu Du bist langsam. blöde Kopf. Më fal, ti kryt budalle kishe edhe qa peshe edhe fola gjermanisht. Po më habit edhe mu. A sa ka me prit qëtë? Dej dje treni kena me prit. Kur vjen treni? Kur të më rrinë, Kur më rin treni, Papa? si të vjen. A vjen, Papa? Vjen. Qore, s'ka pa ardhë. Da këna me nejtë qëto dy ditë, Papa? So? Dy dita? Kosovë më në kena me nejt një javë ditë, që e më budall. A Kosovë këna me nejtë një javë ditë? 7 ditë. Sieben, Sieben Tag. Sieben Tag. Schöne gut. Çka? Schöne gut. Po është shqip. Shqip, shumë, shumë mirë. Shumë mirë, qa është? Ja. Po, jo ja. Po. Qa panë, babi? Krika, Kirika? krika. E pse na orë së të na, hajtë pse na orë? Më shëtit, pse na ardhë? Shumë shëtit. Qa është më knaq, knaqë me mirë, knaqë, këqërë, qarë. Mu pak pare më kanë metë. Kuda po e? Ku marrë gju dje. Sot kanë metë. 50. Me 50 euro ti po të edhe 5 ditë për najta? Që e ku marrë gju, dje e ku marrë gju. Po tash më e ruj paret? Jmë konë diska pa. Diska? A ne? Janë konë edhe do femna aty, ku më jep një shish aty në me pi se gjyna. Qa ke do me pi? Një shish. A s'më ishe me gotë veç me shishe, ha? Ti marona. Ajo vetë mërë ma lypi mu një shish, apo më pagu një shish, unë ja kum pagujt. Po pse mos e marrë një shishe dhe do gota me pi me gota apo me shishe? A ja, s'di, ja ka pi me gota. Unë ja kum pagujt një shish edhe e ka marrë një shish edhe e ka pi. E, Po ka dole veç pak, a jem të folë për njëjtin semna. Shishe. Ku na pi thu shishe ti? Shish dhe? Qa shisha? E ka pi me gojë, bab. Me gojë more ka pi shish. O, ndash pini me gojë, ndash me veshën e mo centin nuk ta jepi. Veç po të kallzej. Ani mos ma jep, a mi janë 100. 300 euro me gardit. Sa? 300. Ani të mijat janë konë. Ani, a vret tash hapi syt. Ani a me edhe 100. S'po t'i dho. Ani a që shkojnë ashtu. Jo s'po shkojnë në shpi, po i na dalë më knaq më shetit. Sa janë që janë ato po Qa janë ato po hajë? Tu knaq, po dhe krika, Ja, me dhe krika, si do. Jo, me dash. Që t'ja sorrës ba. Ore për këqër, veç knaq që këqër. Qa me këshyrë, qa me Gjithë këshyrë. shka, Qa, gjithë që, që plak. kauli, me ujë. Qa, Qa është kali, jo ti. pa lidhje. E, më muzikën, që që. Me tarabuk. Qa? Muzika me tarabuk. Was ist der los? Muzik. Tarabuk. Këtu ko ka shumë shade, papi. Qa është? Shade. Shade je ti. Po Si je shade? Ku të shkojsh me bo? Happy. Happy. Pa lidhje. Pa lidhje. Ke. Për jata atje. Kushëriki, Qa që ki kushërit, ta? kur të shku m'ju fol. Kuna me fol? Kushërive. Pse s'pi fol ati Gjermani që kena kujshina? Në Gjermani se kena kur gjë këta i kem kushëri, me na po thojnë e kanë rritë mene dhe s'po dojnë me na fol. Po ama Gjermanit me fol atje ta thirr policej, babi. Ke nis me rëshit kejtë birë. Gjermanit me fol, Gjermanit ta thirr policej, papi. Po, unë nuk jam të fol për Gjerman, po për kushërit tënd. Da? Qa i ki ti këta? Kushëri. Edhe ata mu më kanë kushëri. Edhe ata të kanë kushëri. Dhe krika. Sa një Po katastrofe. që di ti qau mirë me posh familje. Pa lidhje. Apo qom? Të këto plaka të knaqen për ma. Cilët plaka? Të këtyri që atë po bëjnë selvi. A në Gjermanisë këta? Jo, këtë të Austrisë ishin. Të Austrisë? Mm. Dhe gjermanisht kjo plaka? Po më nëse në Austri, Gjermani që folët. A në që këti folje, papi? Hajtë që ka folën. Ha? Hajtë. Jo, se po këshyrë Alo, keq. Po a? këshyrë keq, plak. Jo, po këshyrë keq. A një rrë, pra, ti s'po shka me folë kushërive tu e po ju flet plaka të Gjermanisë. Një bë mërë mërë gjuna plaka. A po shkojna me provu zorën edhe pak atje. Ku? Mos po nxirrëm. Ku më nxirë? Ku i këna e dytë parët. Kena me met edhe pa që ato hec, kena me pas ku gjas më këti Gjermania s'hec. Shyqyr që kena biletat kthyse të autobusit. A. Ku kena me flajt? Sa që janë të autobusa? Bahnhof. Bahnhof këtu në kokë të stacioni autobusave. A po shkojna me këshyrë, qa kena me bo? Shkojna. S'kena me nxirë kur gjo. Çu. Kejt kena me. Ke kena me fitu. Unë 750 euro nuk t'i japi. Mos më jap ti mu hiç atë. Kam, s'm kanë met edhe 5 euro. Dhe krika. Jo. Wow, kale. Papi! Shkoj mare, papa! Ha! Hajde pak! Qa po dan këtë? A bu me pi do ujtë kalet? Do qa? Do ujtë kalet! Nuk pijet ujtë e kalit. Pse nuk pi ujtë e kalit? Pihet. A shkojna që t'je pin do të pela. Pela? Po, Qa o pela? gruja kalit. Gruja kalit? Po. A, a u knoqe? O këno që ti, jo në? Qysh a u të knoqe ti a unë, a më shtine ti hajde edhe pak veç një 50-she. Shkum parët. Shkum parët. Jo, hajde se unë zeja parot, hajde se i qetë që tash i qetë. Qetë, Kein i qetë. Geld, papa, kein Geld. Scheiße. Kam ja mojt në tash. Kam me shku në tash. Ku kena me shku? Pa si të qenë të zi në xhep. Një cigare me ta dhe qëto pa të me ma marrë. Ku kena me flejt sonte? Me flejt stacion të autobusave. Me qatë qenin e cuklavt kur zhdrypëm. A pe që thëshë qëre guck diese Hund. E qaty. Qeni qaty, ti qaty, unë qaty. Devi autobusi për Gjermani. Po, ore. Ore, ko me i me ali pare. Ku në me ali pare? Tina. Ti pa më dëshna rrehen. Se të shtenë me zërë me lu aty. Na foka biletat këthyse që i kemë për Gjermani. Se i shumë jetë as këtu, as në Gjermani. Jo, hajde se rruhat e dhe sa nxirrën, është i trefishojna. Hajde trefishoj qëta. Që kena me thonë atje kur të shkojna në Gjermani në tash? A? Qysh që kena me thonë? Që kena me thonë atje, pse na shku? Pse na shku? I na shku, që më ju thonë këtyne të shpia që nuk po më i shkojnë ase. Aty në do të më thonë, shefi na ka thirrë urgjent, i ka dalë një punë, u do të më kthy për Gjermani. Ja, në nuk raj. E që ato me thonë ti? Kena lujt. Qa kena lujt? Kena lujt në kry. Kena lujt. Po qa mi thonë? Qa mi thonë? S'bën me ditë të shpia që kena lujt. Po i thujnë na ka thirrë shefi, si në orë kësë, na ka thirrë urgjent, ka unë, na ka dalë një punë atje dhe na kthy. E paret ku i kena qu? Po qa binë më ata që i na metë na pa pare? Kur të vina, apet vina me pare. Nuk kena marrë më, papa, heq. Ku s'ki marrë? Këto, nuk kena marrë heq, papa, i kena u paret, krejt. Po ti ki faj me tim shtine më në thehë se që 50 që kam të provojna mos me trefishaj. Po në Gjermani ku marrë, më unë e pare, ku marrë, në Gjermani ku marrë, këtu ka kanë hajna, papa. Nuk janë hajna, se me zërë nuk shtinen aty me lu. I shtina dhe të mijat, 1700 evra. Mos harrove shkrebzën atje, ku ki shkrebzën? Që ke si pështaj. Pes tash me shku në stacion të autobusa me flajt, deri nesër në mëngjes kur vjen autobusi i parë që shkon për Gjermani.